Adrian, Vallahi s'u kam besu që për neve që kjo. Nuk jem ka di, as kom qysh janë ka mojnë. Mare mas po ma luj. Qysh po sjellën e me të. Çka me thonë? Ma në fund erdha. Për juve erdha. S'po muj me besu. Hajde, hajde, tash. E qysh më ku i ko? Qa më po me te? Ku e ko? Qa ke bo? Ku e ko? Hajde, hajde, hina mrena ta me folu. Hajde, hajde. Hajde, Hafsa, të kemi menu ndryshe, e t'runi Zoti ndryshe, mirë se erdhe. Faleminderit. Qysh je mirë, unë jam gruja e Rexhës. Hajde, hajde, hajde. Ama ta më i qomëtën. Ma dhe ishte pabuqa. Ja, Rexhë. Pas ka mu bo llugë këto. He, llugë. Po ma llugë s'o ku me shkue. Mu çu njeri prej vorri. E me ardhë, veç të na bo vaki. Mu ngjallë, veç të na bo vaki. S'u çu more njeri prej vorrit, e anite që kanë kurdis ata drenit. Ata shejtona me gjithë to. Hajde t'him ta kqyrim çka po thotë, se njeri sprovë mi sprovë shkon. Nëse ti unë e po e mas një se ta kqyrim çka po thotë, ku kona, çka ka boa. Ah. He, he. E, hala po më dhem kryet. Keshën dëgoj aty, ani ata dëgoj së më këshyrshin, se dishin si mizja e tyne më ka rreh, më ka sos. Edhe vallahi, mos me konë, shteti m'ju dalë përpara, kush di ça më këshin bo ata mue. A thua more Rexha ku është sot, Duhet me pa Rexhën, po nejse, po shkoj në te shpia jam, po pushoj, po ha, po pi që besa, kom i pi edhe kokrrat. Po, qysh, a je mirë? Qysh i gjete këta? Aty ku ke nejt qysh i le? A po do çaj e kafe? Kafe, kafe, ke gjithë kafe, të më i kam pi. Jo, jo, kafet i kom lanë. Po naj çaj të fruta, bën. E për juve? Sen. Qasi qoj që po thot hovat, molja, livadha, fruta, qa ke? Ty bën për di, qasi? Kur u bune ti me pi kësi çaj, ti s'ke lyp kurrë kësi çaji. E, sot kësmet e kom njesë me pi qasi qoj, që tha hovat, qasi ku me pi, gjithë ma shpejt. Hala s'më besohet valla e që u bo për një me. Shyqyr Zoti, bre më paska dashtë. Qetash më kanë rejtë qita. Edhe mu çika jem. Boll zor e kom pas. Kur e disha që sa ngat ju kam, e nuk mujsha me ardhë. Krejt më ka kallëzu Astriti. Qaq shumë sene më ka kallëzu që s'po muna as me i kujtu. S'e kum prit prej tinaj. Më non. Më falë. Se krejt faji jem u kon. Jo bre djali jem, ti nuk ki faj hiq. Ti je munu me na nimu, me na bo njerëz të mirë, me na bo jetën ma të mirë. Ti djali jem, ty do të me t'jep medalje, se jeta gjithë ka qënë. Po, kur është një jetë i mirë, edhe Zoti t'nimon. Edhe unë i kom thonë, i kom thonë le se s'ki faj ti, i boll i kom folë, po badihava s'merrke vesh. E qyre, nejse këtë s'ka rëndësi tash. Me rëndësi është që jemi bashkë, je kthy shnosh e mirë, edhe a diçka, sot pe bojmë një fest, dej në natë dy mahalla tani le t'nihet. Jo, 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 çika jem kadal, kadal, se njerëzve ju bjen zgabim, njëherë u dek, tash të gjallë, Ku me di qa menojnë, nuk e kuptojnë këto sene. Po, vëlla veç llafe. O, llafe s'nalin kurrë, as kanë më nalë, as gjithë i ngonë llafet. Po, një me hovë, atë more molli për shpia, për mua. Për ty, a? Për ty qetash që po të shoh. Fmijt i kom pas në mene, tanë kohën. A di që unë jom martu? Po, po e di. Ka ditë bre? Po unë jom e gjallë, se me pas dek, nuk kisha ditë sen. Po nejse, të paktën një gajle ma pak. Qysh bre një gajle ma pak, që e të thonë, s'po të marr vesh. Po ti merresh me grun tone, unë me fmijt e mi, qështu kom dasht gjithë. Edhe kom dasht me jetu me njerëz që më dojnë, që ma din vlerën. Ti paske harru që je gruja jeme. Po më duket s'të ke kthjell alo, as të ke orë veti, heq alo. Jo, jo, Rexhë. Ma ti gru nuk ki. Ti Havën e ke varros qat ditë. Tash jeta jem është me fmijt e mi. Tash jam e lirë, jam e lirë si zug. Si zug, e? Veç mos harro që ka çobitja këtu. E hatë zugin krap. Nom, e na tash ku do me nejt? Te unë e Dreni, ku rrim na? E? Bre jere, a bën bre foli ma vonë, nona rrin bashkë ku ka qenë. Shpia e nonës është bashkë kjo ku don. Po, a shkoj blej do sena, a pëqesim naj tortë, a po festojnë najherë sonte? Ja, tortën pëqes unë. Ani, valla, çika jem, se dhe mu më ka marrë malli me bo ushqime me juve. Po, valla. A e qesim atë tortën kur jemi konë të vogël, që e qetshit. Shumë ka marrë malli me hongër. Ane ku? Qetash vi pra dhone me juve se av kundru venin të tepsia ve san edhe tani o kitë gruan pak. Jashtë kuzhinës s'kan ku shkojnë. Shpia ko ka qysh e kom lonë. Jo, jo, ai këto s'ka kurgja as me shtu as me hek. Nejse do rrokështoj ai pa ta gju. Të teshat ua i kom kollë krejt vëlla. Se njeri kur des, teshat e degnit veç zi njellin. Valla bre Rexhë, unë kurrë s'pasna ni që njellin zi. As kom ni nonë, as gjyshe, as kërkan. Po, ty ka njëherë qysh të konvenon, qashtu ja bën. Hajt se, teshat blehen të reja, jeta e re. E, qëto po më pëlqen shumë. A çohem non, na shkujmë që atë, edhe dhe në dhomë, të kallëzoj do sene diçka, e të një shkujmë kuzhinë. Ani vëlla, se dhe mua ashtu nuk po më rrihet dhe qullën. Hajde, a shkujmë. Po qullën në përkën shture, e blej që sene. Në të u bë, hajde pra. O çka, o krejt gjithë çka blej, gjithë çka blej. Gjallë jam, shko shëtyre blima do donë se kom njet me pi, mos me nalish, veç kom i varit. E jo, s'ta blej, ho. Na, ta më në bërë me prind, me meti ti ma peta, po të rrot me sa në allajde për li. Hajde, hajde se ty beson s'ta gjenë këta. Hajde no. Unë jam i fort siguri. Po, po, Veç blema ti se shaj s'ma lën. Hajde no në eme. Hajde. Rexhë, me të vetë për diçka. Ku ka me nejt tash Hava? Ku flen kjo? A shkojna në Prishtinë? Ku kam e nejt, taman! Kemi së ba boll, bre. Ka për që ta kia, s'më di ka e kom kryet, haloj, që mon veti, e që m'bo zoni katuni, bash zoni katuni. Njani prële që, apo këthillësh? Hajt pije qa çaj që ma lype, të shaf. Loj të koftofke, të ko bo këlli. Pije, pije, softof se e lype, e lype, s'ke lyp ti marët kurrë kësi çaje. Pije, ajde ta shaf. Qysh pe pen? A një çaj. Si kjo. Se qa me një veti? Qa, a ki kodër në sandi? Kurgjo, kurgjo, pije, pije, pije çaj, pije. Pa dhe i dhe dura së më e moj pa shasë zyrti, nuk e di çka po me. Qa qa se të një nëse ty durë për drirë. A po më hiqesh atosh? Pije çaj, se kishe me thonë mu e njejtë si ajo. Qa se e dhone. Ta pa plasë, bre! O, bacë Sali, a je mirë? Që mirë të si jeti? Që mirë, mirë. A ne, atë ka kalu hiq ty? Valla pe që kum hi si të harnën e bardhë pe kre e ma mirë jam. A ne, mirë ja pas ke bo, ka po shkon? Tereza po dal. Se kesh vet pak të nejt, thash dal të shoh Rezën pak të rri. E pse vet? Se gruja më ka shku në pom. Po shku në pom, e meta vetëm thash dal të rri pak me Rezën. E, që ta ku ke shliruet e, apo? Se qështu të keni ju burrat, kurse keni gru në shpi ka 12 orë fleni, thu ti jeni konën hallë pej tyne. Shete more burrë bajagi thuhet që është i martu me disenet krejt. A është Reza në shpi? Po vëlla, vet i treti si zotni. Vet i treti? Po, dhe bacë Sali vet i treti, po nuk po guxoj me të thonë shko mrena hiq, se po më duket bjen mi lidh taj kryt apet ma të hornën e bardhë. Pse bre, ça ka ndodhë, ça u bo? Unë e kesh ka shkoj din shitore me i ble do sene, bile rri dhe ti sonte këtu festojna bashkë. Eh, ko ka martu ajo motra ju vera, ha? Jo, jo, çfarë të martum ti? Sot po festojna kthimin e dikujt. Kujna more? Hajt se po shkoj unë po i marr do sene, se ti e hi mrena kqyre vet. Hajt. Ha, këta, ca sheh njeri edhe njen të ta. Këta janë nona e vakive. Si baba, si nona e tyne, shpia tyne është Bash një me nona e vakive është, Tereza. Sa kujtimet në këtë ven. Edhe më paska morë malli, edhe s'më paska morë. Oj, nona e me mira. S'ka rëndësi veni. As kurgjo. Me rëndësi, veç me konë mirë, me konë të lumtur. Edhe nonë, ti qysh dush, qysh nihesh. N'dash këtu, n'dash shkojmë Prishtinë, e thirrim taksin, qysh të kish qef? Jo, jo, qika jam. Se qëtu ju kom rrit juve. Pak me zhurmë, po mjafton që juve ju kom. Se dhe në bollëron e kom pos. Menzi më kanë kujtu senet. Me barna, po apet mirë. A ne, apo do me pushu? Apo do me flejt pak? Prit, qëre, më lau qëtu, në po ta nërë që venin, hajde. Bjer, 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 që të kryqë? Ani, valla, kisha flejt pak, po ku m'i la qato barna? Që që aty i kam, unë qëre, po të më laj që tash, bjer që aty ti, unë të më laj ty, edhe, kemi, po ta lonë zemjen shumë. Ani, pipi qato barna, një herë, ta në pushoj se po i harroj. Eh, Çka kom përjetu une, mirë që jam gjallë sot. Jo, jo, qika jam. Lot mos po du. Se. Kanë ndryshu senet. Se tasht, ja di vlerën ma shumë jetës, vetës, se njeri ka njëherë, po bishin do sene, shpesh, njeri pe harrojke vetën, deri po vike një moment. Ja, ma koj s'kom. Bjerë, po shëte. A ta bi duj për me ti koprën? Jo, jo, se i pi qështu pa ujë. Se më kështë? Aqë se qështu jam mësu mirë është. Se tjerat i kam mas 12 orëve. Hajde, bjerë. Që në njeri. Ani bre që kem se po pushoj se jam lodhë, vallahi. Hajde, zonë e pituri, atë një përqastë. Duhet të me krejt. Ane, ane, hajde. Hajde sa më ke mungu. S'u kam besu që ishtë. Hajde. Hajde, se po marrë që kem. Hajde, se po pushoj. Zot, o zot, me orë njeri dekt, ty bishtë të kvorë sholla zotin në vesh, nuk e zëshë asë mi afro më nga. Allah, Allah, hajde sholla, hajde sholla, oh, ah, ah. Ty bishtë të kapon të që. Hajde, Sali, a mujte? Kërsita dy, tri herë, po ty bendul, kush zëherë s'njeti, kur kush behet si... Hiqe, hiqe, është njërër se mirë ki, se këtu bu me me qitë nuk njën. Po i po ta dërom që atje, po. Veç, sikur mos me konë hiq. Uh, ah. Qysh je be, Sali, a je mirë? Mirë, po ti a je mirë, qa kje diçka? A je mirë? Mirë, vëllai, Sali. Një njeri që e kom shipi tefteri, u kthy apet. Nuk e di qysha. Kush bre? Se dhe Drini më tha diçka. Në s'po marrë vesh cili njeri është kue, u kthye. Qa ka këtu? U dek edhe u kthy, o Sali. Goriz, se dhe mua kryet po më dhem. Mos ma luj ludin se s'kom nerva me të ngue. Hova, o Sali, hova, nuk u dek, u kthye, këtu është. Riz, po më duket se si e mirë, unë i kom do kokra, shtu në dash po të dhona një, se edhe mu po më dhem kryet, diçka po mu shto kryet. Mere një kokër se të bo hajrë. Se i kom kokra tu? Mere një kokër. Mere kokrën dhe e pije. O, Sali, çka i tanu me këto kokra, mërë për një me e të thonë. Nuk o dek hova. Na këshim bo da dredhi da njerëz. Nëse me hi filli me të kallzue, s'po muj me të kallzue, veç gjallë është. Nuk o dek. Anë rezluma, mos i po kje qef, veç je marrë diçka me fol me ty. Hajde për hajde, Sali, fal. Gobrë burë, unë në tapit unë nuk e kom. Atë pëlqen ajo, unë ato kom marrë për veti. Po çka i të thonë, Sali? Po asë një laf nuk e kom bo mëre me të, po hiq mësojnë sa ajo zallogish. Pa ke po grau që shi i rrit një sene, ti boj sene të mdoja. Mu më ka rrogollet e mija, po hiq mësojnë. Më kallëzoj krejt që e këshi thonë. Edhe ajo era qika jote, e kish rënu kënqa fort me fjallë. Po është edhe zerna pi besa krejt asojna. Po kush ko vak më morë mëre me gruet tonë e kemi një shikiamet e tyna. Pa je të randuhet ja, je mena. Anë anë res. Edhe ato në edhe jo. Një me rez, vetë vetë, e kini ples, me marrë rrucin ples se pak mu ka zdralov. Me më dhunë që plisin të në bon. Jo, Allahi, Sali plestëri në kam. Po, ama ta shkurtoj pak edhe, ja jek që fas droli. Ta i disi. Jo, valla rez, se ma shkurto shumë me malet anë e kryecullak. Unë e menova me dalë me blerë një tri, po s'mujta me dalë. U, s'ta prish, jo, Sali, po ama ta i Ja, ja, disi. ma prish, ma prish kapuqën. Edhe më lëko ta i disi, unë e të ka zëjt. Ti ja zik kjo. Ja ke harru që më konë gjarra, unë e Sali, gërshon me veti kam. Da veç qyri mirë që qysh me ta qitë. O, resh, ma prishe, ma prishe, prishe. Ku e be rresh aty? Cullak ma le. Babgjyshi rahmetlia ka pa hidis që si, e unë si thëmije këshërsha. I në konta që është të kryet sikur ti. Që si roke kërë fa kapu gjeq. Oh, oh, oh. Aha. O, ma prishe kapucin, o, rez. Shuj, shuj. Shuj, shuj, sali. Pas pa prej kanë që të thisë, kom prej mati me ty. Ah. Mos bëzoja sali se veç dronin pja jek, kur gjëshëm të bo. Hesh ti gojë më s'kije. Ah. Ah. Shile sy të tejta në hindrere. Balë të mirë, se ke pas kryet ti për ma të mirë kur. Unë e s'pesho, plisin, e kom mira keqa. Pa nalu ta provojnë, kryet tonë të provojnë, një herë... Dhe me sa një bërë, bëllë mërzi pe kam me e lonë kryet cullak, po hajtë se du ka bo marak. Ha! Ku, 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 ti ma pase masakru kapucin, po qysh me gjitu në kryet tem. Me mu keshin edhe kur po dal, se mise më po me këtë kapuc, tonë ma holla dhe katuni keshin. O, Sali, mos e këshin kryet tem, se kryet tem më të madhë, të kije të vagin e kije. Ja, moje ta shpisin tanë. Ti mua plisin tem ma prishen, mu ty be në marë, as ta dhot plisin tem. O, Sali, ja ma batë Jo, jo. Ama se i kam 200 hollet mija, s'kam pak më morë me ty. O, s'mu e marru në këtë pjesë me qitë në krye. Disa ma holla ma kanë marrë mërzi edhe tash kur të më shojnë, s'më këqyrë kush, as më flet kush. O, Sali cuni, ama plisin tem po thëmë se po mjetë durë. Po shas zoti, po vje keq, po të na, po të hallakoti këta krye, tamën, i orë pak vete, po mjetë qëtë shpi. O, ty be në morë kapucin, po ti ma prishe temin, o. Kape në orës. Të hongshë 700 hongshë me gjithë mua. Po ti bre ma prishe plisin temin. Quni mërë se gruja flejt. Cila grua, pa e gjithë blej që shdo konë, gjithë blej, pjetë, ka nej. Që e të thonë? Qa është ka të pengan ty? Që flen ajo, ajo është me terapi. I një bo si fëmija, më tut njeri mi u lonë vetë. Cila hova lahile? Hova, baci Sali, hova, hova gjallë është, nuk ka dek. Vallahi, Ndoka unë po shkoj te shpia se duhet mi pi do kokra se s'pe ni veten bash mirë. Po ti ke pi po m'duket prapa, qysh ke pi në alla ditë. Ti kur s'e kon mirë, o Sali, kur hiç tak rak, kur s'e kon mirë. Rri qaty shuj. E qysh? Ku o kon ajo a? Ku ka nejta? Kur erdha? Ka erdha? Po s'po të marr vesh hiç more burrë. I, baci Sali, lele se histori e gatë është kjo. Po ti sonte baci Sali mos ec, se sonte kena zjafet na këtu. Aha, aha. Aha, aha. Qështu pra? Çka është baci Sali ky ples kështu? Qa pa këshyra i grua? Vetëm shtini që këtë të kuni, ja i disa qështu. Hiq ma dhe ke zdrolin, s'lohet ka dy javë, tri javë. Ti po më kallzon, mua që shumë rrin, a lohet, a s'lohet, a s'bi ma kapuqin. Qa e të bo më dhefsha, vjetë i dhefsha. kapuqin, bi ma dhefsha, vjetë i dhefsha. kapuqin, bi ma lahile. Për nuk po të marrë. Ma pre, ama ti kapuqin. Po qatë? Aj, ku, ku për më. Sa vjetë. Ama kapuqin ti mue. Dy të këmë më qështu. Qa? Ja heq. Ba mirë komenton dy qështu. Po ti e ka një smut atë të nësa. A je mira si je ti? Gjithë jem konë mirë. Ma prishe kapuqin tash edhe ma more te. Po ti se ki gry për kapuqin. Një apo, një apo, një apo. Gruja flejt, gruja flejt. je mirë? Mirë, mirë, djali jem. Veç duku jam. Që merre pjesë të tem? A je ma mirë, apo të dham kun? Jo, jo, djali jem, mirë jam. Veç me do andrra, qëto me do ankth, gjithë jam kun. Po mirë jam, mirë. Më fal. Jo, bre, djali jem. Të kom thonë, edhe po të thom apet. Ti s'ki faj, me rëndësi që je mirë. Kalojnë këto sene, krejt. Ama, ai djali u kujdes shumë mirë për mu. S'di non, për natë kom po n'ondërr. Gjithë jum ni keq, kurrë s'jum ni mirë, gjithë e kum ni vetën tem fajtor. Po qetash diqysh jum shliru pak, diqysh po m'doket që gjysa fajt, nuk është mo te unë ma si ardhë. Shumë jam mërzit non për ty. Veç m'u ka dhimt Era. M'u mërzit para saj, se edhe ti di qysh është ajo. E di, e di. Nuk e di non. Besa që ato ditë që s'je kon ti, nuk e kum po vetën tem kurkun. As lumtur, as tu qef, as sen s'kum di çka po bohet me jetën. Po shyqyr të ka pru, shyqyr të ka pru Zoti te na e po gëzohem edhe na. Po shumë keq është non pa ty, shumë keq është. Që e kështu bona nëse s'i ke kthy kurrë. Kurrë s'ja kisha fol veti. Kurgjë s'ka rëndësi. Me rëndësi është na me konë mirë. Se kur e ki gëzimin n'shpirt, e ki edhe rahatin. Rahatin e gjen, kur e ki familjen, fmit, burrin, motër, vlla. Qata që i ki, tjetër sen s'ka rëndësi, hiq. E di, non. E di. Po një sen e kum kuptu prej jetës. Nuk po mujsha me kuptu jetën pa u digjun këtë jetë fort. E unë jam digj në këto ditë me mall për ty. Qikjo është me rëndësi? Me kuptu se do njerëz ju shkon jeta edhe apet i njëjti mbetet. Në më jam. Po me nejt edhe pak me ty. Po bre djali jem, rri, rri sa dush. Po më kujtohet qështu, kur jam konë edhe i vogël gjithë vishë, arrit e të të të. Inxhe! O Inxhe! Inxhe! Po, Gjigjit? Më ka çu nona për do thorëm të kusit. A, ty bezdia kena, veç pe shof a kam, veç pak. Qyre çka jam, thorët kosit s'pata, po për adet është për mos me kthy thot ta qita do sheqer qëto. Faleminderit. Për mirë kërka veç aj burri, veç aj ri, gja bëlli trant është. Jo, jo, s'është i trant, veç ashtu ju duket. Hajt, Gjigjit, hajt, shko. Tëngë, ditën e mirë. Ditën e mirë. Puna fëmijës. Rexha i keq, s'kam faj fëmija, një në shpi. Hajde buna? O jerbe, çka po thu me bo be diçka për bukë? A, jo, valla, unë kam me qitë tortën, edhe kam me shti n'shporet, me pjek. Po ça dush? Po të qata, s'po di çka me bo, veç me një shporet. A të çka? A thuj babës le të porosit naj sen, naj gollash, a diçka të ata besim më vetë. Hajt se ty të nikon, hajt, hajt çka thuj, hajt. A, ne, se i tham ty be boll, mirë e ki. Po, po, hajt, hajt se baba ty të nikon, hajt. Hajt çka thuj. Mirë e ki, e meritojmë ty be. E meriton nona jem, jo na. Po, Milli ku a? Po drëma? Po. O, hajt se ka aso kuf. Hajt se po shkoj për marrë millën, në shko thuj babës ti, hajt, hajt. Hajt u bo se po shkoj. Ku me ditë be, nashta është gru e mirë. S'de njeri kështu punë qysh m'i da. Po s'di qysh me ja mush edhe menën Rexhës se s'di ai krejt ka hup. Jo, se këto punë duhet edhe m'i da diqysh krejt vetë s'bon. Edhe zhurë me shka i ka. O Rexhë, a po çohesh me na marrë do bukë te këta kojshia, te këta Besimovet, do gullash e do qësi sene, se me një shparet ty be nuk po kem që me pregadit. Qe? Edhe puna Havës, të bojmë sonte bajram këto. Hot po që unë ty sa mirë, fol si bilbil, tiki, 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 tiki. Dy gron këtu në po qëna, po shkoj po blej po. Ha, dhe po nësa bohet. Haj, zoti, hajde poft. Plus, era është, nëse, ato s'ma llogarit sa as për veti so. Qu be qu Rexhë, hajt veç sonte qështu e ki, se nesër po të premtoj, si të qona kom i shti bukt, me sabah bukt nxehta kije. Veç sot. O zot, o Allah, o Allah, gjithë ky njeri këtu, unë më shku me ble bukë, qertë. E hallve, a keni qitë? Sa është natë e madhe, çka? Jo, more, po për shpirtin e Havës. Gjallë është, gjallë është, o baci Sale. Gjallë. Ku, ku, hala si paska kalu. Po çfarë të kalumi, more? Që ka na bë neve vaki edhe njerëz normal i smu. I smu, ta prapë i smu. Qu bëne gjatë hollë ma dhajnë, qu, qu, hajde. Qu s'o kthy njeri pi degni të kthyje. Ty be s'di a po moj po qu, qu ti bëne qatë porosi se të na jesëm. Pa buk jesëm o Rexhë. Sali, a ma qatë pjesë unë po qujna. Edhe rriti qëtu se kur qysh të kjerë, ma mirë bjen rri qëtu se po mjetë ullë shkon. Në s'ta nxen as kryje ty s'ta nxen. Që ko? A me morë që aty që tha krejt? Krejt që ato. Një me baci Sale, Fatimja ku është? Pse s'ardhë me ty ajo? Është ku të vetë që do ditë. Edhe mu kam shtjellë do kokra, boll keq më kalon. E sa do me nejt ajo, baci Sale? Hiç nuk e di. Nuk i përzihna unë kur shkon e rri sa dun. I ty be baci Sale boll mirë qështu sikur te, se une e po, dy ditë u çova shkova te t'met edhe tuj kallxu u çu m'kish bo horë ni katun ish çu tu m'lypën. S'o met njeri as dy ditë me nejt te t'vet. Vallahi ki me dek qëtu ti për që të thonë ta shko e rri sa dush. Po de po bac Sale edhe te na këtu u bo shumë keq. Kush e priti që çohet vje Hava. Mos i ka met as Rexhës me nejt më në këtë shpi. Po s'di çka bohet këto, veç mu çu e mes te te baba jam. Çika jem, a je mirë? Nal kqyri qëto kokra se koxha të mira janë e të bojnë mirë e të rahatojnë, se diçka Po jo, be bac Sali çfarë kokra, Allah hile boll mirë jam. Po edhe s'di ku ra pishman që jam martu, ma mirë me nejt pa martu, se qështu që jam tu hekën. Pa martu as ta prish kërkush, as jep llogari kërkujna, ban gjithçka, çka dush be. Jo kështu, edhe veç me hek, mshel, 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 kur dritë me sy s'po shof. Oh, ku ku më që mi fshi këto marimanga, për seri ko kam po, mos të mi shajo se i nati, thot koka e gupaft. E, ma Sali, e është, e tutje ku me thirrë vetë Sali, po që urka. Tja kryjen. Pa pa ka. Bac Sali qysh je? Ku, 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 që na mep në dorë, baci Sali. Je, se se gjithë kur që këtë mut, pikzimi e ko, pa po leq me tina. Hajt, hajt, sa njerit ko mi ra kleg. Hajt, inshallah. Ej, ej, ta të do ujë qa qesëm. Qu, Sali, qu, qu, Sali. Baci Sali, baci Sali. Qu, Sali, Sali.